Fëmijët e Kopshteve në qytetin e Korçës kanë festuar festën e 1 qershorit pranë ambienteve të tyre të edukimit. I pranishëm në festën e Kopshtit numër 9 ka qenë dhe prefekti i Qarkut Nertil Jole. Ai u shpreh se festa simbole e fëmijëve duhet i gjejë ata gjithmonë të buzëqeshur dhe se është detyra e institucioneve të sigurojnë ambiente komode për mirëqenien e tyre, pasi në këtë mënyrë në të ardhmen do të jenë njerëz më të mirë dhe qytetarë të denjë. Ishte shumë kënaqësi sot të gjendesha në mesin e fëmijëve të bukur dhe të qeshur, cilëve ju uroj të gjithëve një fëmijëri të lumtur. Unë mendoj se fëmijët janë arsyeja më e shtrenjtë për këdo, për çdo prind, për çdo vëlla, për çdo të afërm, dhe frymëzim për gjithë ne që punët t'i bëjmë akoma më mirë në funksionet e të ardhmes së tyre, duke rritur cilësisht edhe edukimin e tyre që ata nesër të jenë qytetarë të denjë të qytetit, të Shqipërisë edhe të Evropës dhe të botës. Ju uroj të gjithëve fëmijëve një ditë sa më të bukur, edhe ta kenë të ardhmen e tyre të ndritur edhe të suksesshme. Më vjen shumë mirë që në këtë kopësht, kopshti numër 9, konstatojmë që infrastruktura edhe mjediset janë shumë të përshtatshme, që këta fëmijë të ndihen mirë edhe komod në ditët që kalojnë. Ndaj besoj që modele të tilla duhet të jenë edhe më të shumta, që të gjithë fëmijët të kenë të njëjtat mundësi edhe të njëjtat kushte. Prefekti Jole për të gjithë fëmijët e pranishëm ka shpërndar dhurata për grupin e tretë, të cilët i jepnin lamtumirën Kopshtit duke nisur rrugëtimin drejt shkollës. Festa e 1 qershorit është shoqëruar me një koncert të përgatitur nga mësuesit dhe fëmijët. Për drejtoren e Kopshtit Laureta Aslani, 1 qershori është një ditë e veçantë që duhet i kujtojë çdo të rituri se gjithçka njerëzore merr kuptim kur vihet në dobi dhe dëshirë të fëmijëve. Si të ritur, misioni është që të falim dhe japim sa më shumë dashuri për një të ardhme të mirë dhe plot ngjyra për fëmijët.